Zoti Blushi, si do të vazhdoj aksioni opozitari Partisë Lirisë? Kemi parë zotin Meta që ka nisur të zhvilloj disa takime në për qytete, ishte dje në Kuçovë, do të ketë takime tjera gjatë javës, po i përgjigjet kështu asaj që po bën kryeministri që ka dalë dhe po bën takime në teren, edhe zoti Meta do të dalë dhe do të bëj takime tani në teren duke nisur kështu fushatën për zgjedhjet vendore? Agjenda politike sigurisht që nuk ka as pak lidhje me aktivitetet e kryeministrit. Ne kemi bërë qartë, zoti Meta ka bërë vetë qartë që në datën 25 korik që ne do të jemi çdo ditë në teren, çdo ditë pranë qytetarëve. Është një proces i cili vjen me intensitet të lartë për vetë faktin që kemi të bëjmë me një forcë pre politike, e cila po organizohet në të gjithë nivelet e saj, nga qendra deri në bazë, dhe për të arsye është domosdoshme që të paktën gjithë leadershipi i Partisë Lirisë të jetë në teren, të jetë në takime për të ngritur strukturat lokale, jo vetëm në Tiranë, por edhe në përrethe, dhe në funksion të kësaj ose të këtij qëllimi, ne dje ishim në Kuçovë, jemi çdo ditë në Tiranë dhe sigurisht do të jemi në çdo rreth dhe në çdo cep të Shqipërisë për të ndërtuar, le të themi, ekipin i cili do të sjellë fitoren e jo vetëm të Partisë së Lirisë, por dhe të Opozitës së Bashkuar në zgjedhjet e afërta lokale, që janë sfida më e afërt. Një aspekt tjetër i opozitarizmit është edhe bashkëpunimi me zotin Berisha, me atë pjesë të Partisë Demokratike që zoti Berisha drejton. Në fakt nuk ka një pjesë të Partisë Demokratike. Ka një pjesë të grupit parlamentar që nuk është me zotin Berisha. Për Partinë e Lirisë ka vetëm një parti demokratike, ajo parti e cila drejtohet sot nga zoti Berisha. Për ne flas.